Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhën te një video i ri për gaming. Mirë se erdhën shqipe te një lojë shumë e veçantë se tjerat, ku unë jam një hajdut. Po, jene të mpo mirë, unë jam një hajdut. Ba! Mirë se erdhën te një lojë që quhet Thief Simulator. Kjo shqipe është një lojë ku ka të bëjë me hajduta. Po saqërisht mu, unë jam një hajdut ku ka me shku në disa shtëpia të ndryshme edhe ka me vjedha ty disa gjëra që kanë shumë vlerë të madhe, si për shembull pedinio, Ducati, çat joina për një hajdut, edhe një telefon të vogël apo një jastëk me marr është shumë. Kështu që shipe është një lojë që ka të bëjë me hajdut, është një lojë shumë e mirë që më ka pëlqyer shumë edhe po do me lut me juve. Dhe ja këtu ku jemi, kjo është shtëpia ime, siç jeni tuaj po këtu, që tu unë rri. Është si lloj garazh, dhe ja mirë, po unë këtu kam konvertun në shtëpin time. Jene to e po që tu rri, që tu mujmë i bosenet upgrade, që kjo është makina jeme, me të cilën kjo është makina jo e një hajduti, po e jemi e tome të bozen. Ashta keni me më thirë hajdut, mirë po shqipe që tu kom e shtiju në shumë sene në bagaj. Kom e shtin televizora, që ka të gjojnë në për shtëpit e këtine të posurve. Shqiu që shqipe që tu në rrina, dhe me thonë, unë jem një hajdut, si që ju thash, për sëri. Edhe kur ton shdit, është ma fështirë me shku me vjallë, se ditë të në të shojnë njerëzit. Edhe që aty po është në qmojnë, tjene toj po që po lëviz që aje si linin, që po bënë si bardhë, që ata si rohet e zemrës, po është ajo është sa po bëjë në zhjurëm. Mirë po unë duhet që shtu, për mës me bëjë ajo shumë zhjurëm po është, se po bëna shumë zhjurëm, ju e dini, ku deli zoti shpis të afot plum në lull të veshit. Kështu që shqipe, nash kemi afus mi gjumë. Që tu ku e kam shtratin tem shumë të lezeqëm edhe ekluziv. Ja fus mi gjumë diri diri në 10 mromje. Dhe u bo mirë, është 10 mromje shqipe. Kuna është mas mirë ti kur të bëhet akshëm apo mromje me shku me bëndë shka. Që kjo është makina jeme, si që thash, i hyp mi makinës. Edhe të akshirëmi a e kompajserin me vete. Se që kjo që kjo më një mënë mas shumë të mu. E fos, na hyp mi në kerë. Dhe izme makinën edhe shkojmë shqipe të logja. Hajde shkojmë ke logja. A ti tash do e shikojmë cili person i ka kushtet matë mira. Jo shqipe, nuk jam unë një hajdut i keq. Unë shkoj vetëm ja u bon për hajrë shpin. A ti, në ashtu më thoni taulan ti ku ke hajrë. Jo, unë shkojmë ja u bon për hajrë shpin që e kanë ndreq. Kështu që përshkojmë atë qështu. Që kjoj shqipe e në tja po e posë kanë një shpi shumë të mirë qështu. Kështu që t'ja bojna shqipe para i shpinë, vesh t'alo makinën teme qitu. Okej, okay, t'alo makinën teme qitu. Shile këto, bagajin, s'pëdi amelon hopt, jo, ma mirë me mbyll. On shqipe mirë me shku natën, sepse natën nuk ka shumë njerës që qarkullojnë. Edhe që aty pusht e mopa, jene toj po mopa pusht, që aty pusht që aja që on si dritë për shemot qitu. Janë persona që në duke hecë rrugës. Me bëmet po naj person, vishtë ja kalëzit që shonë loja. Ata e therin policin, policia vjen këtu për 2 sekunda. Në që se u më shemu, u më vret. Në që se nuk u më shemu, ne i hypi makines ose fshijem që të mas që t'i lisit. Edhe, kështu që ta shqipe na kina me shkute që ke shtëpia që të, që e pas ka balkonin hopët më zgabusha. Edhe i bine sena të makina ime. Vesh nuk bën me bon shumë zonë shqipe, se pasha zote nuk i kini idin, se këtu mujnë me dol, këta zotnat e shtëpisë mund me dal edhe me armë, kështu që pëngjit mi sipër nga balkoni. Hajde. Edhe duhet me pas shumë kujdes shqipe, se po him një personet në territor pim që nuk është prona jon. T'ja vjedhme që të radionin, që ashtu. Të hop mi diren. Ha, diren po duka me hop që shtu. Që ashtu. Pale sa më thoni, more ku piti ta ulon di këto sene, oj shqipe, kam të përvoj prej i babës, po menej, jo mërë pi babës, pi lojna dhe, okej, okay? Qështë, edhe që tonja hopmi, kjo është lockpick, vesh ekspert atë din që shmi hop dyrt, tje, ka dal, shqipe para me në, me bo me mdoll i zoti shpis, okej, okay, zoti shpis nuk koka që tu, se është not shqipe, aj, ose ka ronë gjumë, me flenjt ose është të punu, se shumica ty ne punojnë edhe natën, t'ja marrme që dividin, që të vazën e lulave, e di se nona komu nërvëzu nona këti djolet, këta shë se vazën e lulave ja ka vjedh, ta ullën të bozaj, edhe që qirin, është mirë mja marrë, edhe që qirin tjetë, është mirë mja marrë, edhe vazët, është mirë mja marrë, ajo gruje në është të këta vazët i koku, beti për qa për mishti lulat, mirë,
më ka dëgjum doga që i kënë shqipe qatë pikë që ditësën në gjurë gjelbër, ta për shifë një qëtë. Kjo dhe me thonë, kur tonë që aje pikë që ditësja në gjurë gjelbër, i bjenë se më ka dëgju t'ja hopë do lopat. Duhet me nëllë dritën edhe me pritë që tu, diri sa aje ta hupë mendjen edhe t'ktheja ta petë që a këtu bu. Si që për shifët, nuk ka ardhë këtu lartë, mujna apet me bondi shka, që këtë do lopi u hapë shumë, u hapë keqë. Ka dal qile, qa ashtu? Okej, se pare si ja kumë po shpejt, këshu, bam, o duhet ka dal nga dal, qështu që, qërë? Dal nga dal, e jo, bam, me njerëm javo. Qa ko që tu? Wow, bema. Au, inventory full, mu pës ka mush qonta me plët sene. Këtë mu mushet qonta shipe me plët gjëra, na duhet përsëri mu këthy të kerri, edhe mi vendos, dhe me thonë që këmune që të farsene që tu, si loj kutinje, edhe që tu i vendosi që ata gjona që i kumë vjeldhë, okej? Okay? Se nuk kemi vend, se qonë ta jemi është full. Kështë që këthejmë ja petë për sëri lartë, që tu muj me imu fshef, të që këtë konta bërë logut, qofë se u vjen naj kush, edhe kom shumë frikë shqipe se mundet me dolë naj kush që tu, para mene me dolë i zotë i shpis me ne i pistolet. Hey, jaro, bam! Më zbën zonë, e poska një shpit mirë, oh, qa poska, wow, landline, bima që tonë se onë shumë e shtrejnët, onë shumë e shtrejnët, kështë që pasha zotin jam shumë keq, une du të me mojtë dy qysh familje, edhe duhet dy qysh me bo pare. Të jam marrë qëtë pikturën, oh, këtë kje piktura është e modhe me shtinë qontë. Këtë pikturën duhet me gjujtën e, oh, më ka po, dikush, më ka po. Nalë dritën. Më ka po një person poshtë kuka. Që tonë shqipe një person poshtë duke hecë. Shikëne. Onë shqytu dikun. Qe. E shifni dot. Shikëne shqipe. Shikëne atë personin poshtë. Duhet me pos kujdesin, me bo me të po ky, për shemot që jam me pikturë në dur, e thirë policinë me njerë, që pëgjuj pikturën që aty pusht, edhe vinë hapet, vesh ta mushi qontën, tani përsëri shkojnë atë pusht, e marë qatë pikturën, unë po kam qef pare. Shile ka dal. Okej. Okay. Edhe që tonë t'ja marë. Okej, okay, si që pëshjet, nuk është personi në shpi, i zotë i shpiz. Wow, dinozauri së më ka tut, fuck! A mu i mja vjallë që to? Se ka po më dinozauri në kënë shpi. A pet, me mukon femën e zoja shpiz, është ma lit. Sepse femënat nuk mojnë arma. E djemë, disa djemë po mojnë arma. T'ja kolli dritën, se nash taj nuk e di që une i kum hin shpi. Ok, që kuj pos ka marak dinozaurat. Si shpeshiv, ne i kete pos ka mush. T'ja marrë qëtë globin, qëtë farsene, s'po mëjmë ja marrë, t'ja hopi që ton. S'po s'ka asë gjon, dolmi jashtë. Kisha mujtë edhe qëtë brejë edhe në mja marrë, po qa ka qëtu? Ok, asë gjon, shqipe shkojnë atë pusht. Kom shumë frikë pasha zotin, se me bo me mpoj zot i shpis. I thët i marë une, edhe a i merë i thët, se dhaj tutët, atë i thët, waaa, kush më ka i në shpi. Okej, okay, që kjo është dhoma, ku po flenjë kanë, nuk i di a janë qift, okej, okay, që tu e kam një televizor, muj me marë, a mo televizorin shqipe, uo, më ka dëgju që jem une këtu, më ka dëgju, fuck, e thirë policin tash, më ka të gjuhe, detektet i birë të ka të gjuhe, gjuhe ma shpet. Merë këtu. Uo, policia. Uo, no. Ma shpet e kjerit. Ma shpet, oh shit, ypi kjerit. Ypi. Ma shpet, ikpi këtu. Uo, policia. No. Shit, policia, më ka në zonë. Më ka gëdit me makinë. Edhe më ka praptu adin. Shit, e ma ka mor menja qaj, a thash vojës ko ka kon, ka bërtit. Ma ka mor menja, a e do gjuhu që shka bërtit a e vojëza.
Tashun qeta 5 piqe tu shipe, mirë për nuk i kam gjonat. Dhe me thonë këtu, besejm duket kur gjon s'kam as... As në qonë duket s'kam as gjon. Se mi kanë morë policia që a thash. Jo. Këta gjonat që i ku morë porës, i kam këtu. Dhe me thonë, na mujna tash mi morë vetëm disa gjona. Edhe qkojna ti morëm shpejt. Shpa ka onë dikush që të? Jo. Qkojmë qështu si për në gjithmi. Edhe këta senet ja ku morë, veshët pikturën që smujta edhe që tonë. Oke, okay, qëtë pikturën t'ja marë, edhe shipe. Tash ko me qu me njerën kërë, s'ko me lonë push, se po vinë njerëst. Shqo që t'ja gjujna që t'je pikturën, veshë du t'me posë kujdes shipe se tash jenë njerëzit, hecin në përtuk. Veshë paka, jenë njerëz që ta po. Që? Do shipe, du t'me posë kujdes për t'yne, mos të t'shojnë që po bën naj gjonë. Por shemon, që se u më m'shojnë, ade, që ose më shuhen që po bojnë naj sen, që e këm dhejz me dritën, e din për qa, qka e më të lypa. Din që du të musil, kishe s'ka kur gjon, kishe ke dalë më shëtit. O, vesh pak që aty po shke personi. Që aty ku ka personi. Ku ka duke fjet. Ta marrë mi shqipe tash pikturën, edhe ta vendos që kjo personi, do s'pom shë. Edhe ta vendos mi të bagajim, shkem t'ja marrë mi atë që televizorin lartë, edhe shkem pishesum. Shqo që ta vendos me qëto, hape bagajin, mere pikturën, e edhe vendos e qëtu pikturën. Qashtu, mshile bagajin, hajtit ma shpet se onsht të fjet. I zot e shpis onsht duke fjet shqipe, se hojni komarak persona që flejnë. Jo për dishka a muaj du të me pushu, adi? Okej, okay. Qa kemi pos mo dishka me mor? Që ta senet ja kina mor porës, mirë po na kanë zonë policia, kështu që edhe glubin. Këtu s'kemi pas kur gjonë duket. Okej, okay, televizorin e kena pas posht, mës ka bufsha. Se personi ish duke fjet, qysh e posh une, që? Që kukuka? Që kukuka personi shqipe, i zoti shpis? Që kukuka i zoti shpis? Që kukuka i zoti shpis? Okej, që ka pëshkën? Kuka të hungrë të shka, kjo vojza. O, zëtë shumë kom frikë. Okej, okay, unë e mujë mja vjallë televizorin. Ko është të shku? Okej, okay, unë e mujë shqipe mja vjallë televizorin. Mujë mja vjallë televizorin. Edhe, mujë nga me ikë nga piktu shqipe. Që ku është kjo? Që ku është shqipe? Jene to e po? Që ku është? Nuk më ka diktu që jam unë e këtu. Okej, okay. Po hec shumë ka dalë shqipe për shak se që e ka televizorin dorë e... Okej, okay. Ta gjojna të televizorin që tu. Merë televizorin, ta vendosim në makinë. Oj, zët, o zët. Kuku. Që tu? Qile dirën? Qile dirën, me ara këto, vendose prap që tom shile dirën. Qishto? Okej, okay, zbese që më ka diktu dikush muja dhe dishka me marë, shipe. Jem shumë i sigur se që ajo vojza ish onsh duke fjetash. Shikane aty po, jo, ajo është mdoket i qasoj shpis. Jo, ajo është i tjetër kush që pëkshuj që onë të fletë. Kjo vojza onsh zgjut. O, isha Allah nuk umshe. Isha Allah është apet që aty po është, për nuk e di pse kje majmunja nuk përshkën me fjet. Qonë që kje banjo, a kam nese në banjo? Me morë? Oke, okay, asë gjon. Te kjerë, që tu e pas ka makinën. Më ka dëgju. Hapi garojshdën. Më ka dëgju shqipe, që më ka dëgju më duket. Që e kom hop garojshdën. 100% kom e ordha e gruje tash me këshyrë për joshta. Aden, qa u ndodhë, veshta më shqit të mbyllë dhe dirën time. Që shtu mos menon që zbese që më shetë që tu. Tash pas ja kena hop garojshdën, kemi shonsa mat leta për mi morë. Aden, për mi vjedhë në najgjon. Une nuk i di pse smoj mja vjedhë makinën. O, oh, për mja vjedh makinën për na vyn një car lock pick gun.
edhe core dev level 1 që kena shipe këta mi përpunu edhe mi bon në video të rohë dhe shëvin sepse nuk mujna që të video tonat mi bon. Hop e diren. Aaaa, kum hop diren shpejt. Më ka të gjuhe, ku ta qëtë shipe që aty me të kuqe, heard by tenant, i bjen që të ka të gjuhe. Okej, okay, se që po shifët nuk më ka të gjuhe bash komplet. Okej, okay, edhe një piktur ta mormi. Ata her shipe pro, mujna me morë qëtë pikturën edhe me shku këtë gjonat mi shit. Edhe për momentin shipe, unë që i kum bon të pore që kum vjedh, jashtë YouTube-ës që i kum lujt, 2900 euro i kum bon duke vjedh. O, që ku e pas mi edhe një pikturë tjetër? Se kum po, shikane këtu lartë. Se kum po, iq. Ja nisi edhe mu bon mëngjes shipe. O, është ora, gjosh i mëngjesi, tash njerëzit qarkullojnë ma shumë, se notën, kështu që shipe tash nuk mujnë në kurqy. Shikane, shikane i poshtë, nuk duhet me bozon. Vesh një të kalon shipe që ky personi edhe talon fotografin që aty ta marrë këtë fotografin tjetër edhe shipe përshkej mi shqit sepse tash u bo mëngjes. Kur të bon të mëngjes shumë njerës qarkullaj. Shikane tash që jenë shfosh ma shumë njerës edhe po qarkullaj në rrugës. Kur qarkullaj në këta ma shumë, une nuk kom shumë shans me vjell shumë gjona. Kështu që pimarë qëta dy fotografijat edhe piqes me vendosin një qëtu edhe tjetën qëtu s'po hi një fotografija brenda vish pak pse au ku ka një fotografi brenda dhe me thonë dy fotografija pi në zen po ma shumë nuk po në zen që qëfar Audi u e më ka po që aja Audia, u e më ka po kjo personi, u e më ka po kjo personi, tha që po bënd, tha. Këta janë një televizor dhe një që e ku mërë të një shok jemi edhe piqoj të shpja jemi. A të pares të ikte, ikte poshtë. I kam shqipe dy piktura, mirë po që televizorin nuk po muj me shtinë, sepse alos ja ku më rrit levelin makinës, për me mujt mi arrit bagajin, apo nashta besej muj me bledhe një makinë tjetër, mirë po, një televizor po jetë që tu nuk muj, nuk e di ku muj me shtin televizorin. Po besoj atëhere pe heki qëtë pikturën tjetër, se që kjo ku ka një pikturë ma vogël. Jo, që kjo ku ka pikturë ma shtrejnë bile. Atëhere pe marrë që tonë dhe televizorin. Qështu? E këtë pikturën shipe pe fshje që tu. Që tu pe fshje pikturën. Që ashtu zbese që e shena i kush. Shkri që pi hypë mi tash makinës edhe shipe pi vendos me qëtu disa gjona besej s'post amo as vend qa me vish dhe me thonë muj në shipe edhe dishka na me vjell dhe me thonë tash muj në na me hin qëtu edhe njerë për erë të fundit të që ke shpia edhe mi vjell edhe dishka për së fundi erë a muj në qëto me jamor ju. Oh shit! Oh shit, m'ka po, iki. Ik se policia, ma shpejt. Oh, m'ka po, i zoti shpis. A ju thash që policia mu ka fluk për mas. Ik. Për mas e kam, që. Oh, policia. Oh, m'dzu e ndokën. Policia, oh, i ku vros. Oh shit. 18 euro e ku m'prish gerin. Duhet me ndrejsh për 18 euro. Fuck, okej, tash mujna me shku shqipe pawn shop. Pawn shop është dyqone që unë mu i mishit gjarat aty. O bur, kuku sa keq policia që tu i kam këtë gjona shqipe, televizorin edhe disa gjona që i kom në qont. Vinë aty kjo për... Qa bone, di se ma ke po këtërën të me shpesh, mirë po, nuk jam një hajdutune. Unë jam, për ty jam një person, një qytetar i thjesht. Nuk jam në i farhajni, okej, okay? Se që ose më thu hajnë, a pëshet qëto. Qështu të afus. Këtë pishisëm shqipe qëta. Ashtu. Tani të kthehemi te makina, edhe të hinte kjo far kutinja që i konvendos statirat, që nuk po më nxen, domethën krejt çonta. Edhe dolmi jashtë. Im këtu brenda përsëri, do i shisem. Wow, 180 euro që kjo DVD-ja, Jamaso receiver. Okej, okay, domethën 3490 euro i kemi shipe. Tash kemi me shku të shtëpia. Edhe kini me poshipe të shpia qa mujna me ble të kjo dhiv simulator. Qa mujna me ble. Tani mujna që shu thash, mujna dhe mi arrit levelin skillsave,
që mujna, api shqipti, që tu i kena dhe me thonë për momentin 2 skill points, që mujna me rrit është, mi arrit qontës teme 20% level 2, që i bjen, unë nxen ma shumë senën qontë, që kena pëlqen, ja pojna learn, që ashtu, tjetra është për me mujt mund gjitë sipër më shpejt, edhe kena pëlqen, që që qëton, a kena kry, ta një vine këtu lartë, që tu e kom laptopin, që që thash, edhe që tu shqipe mujt mi blikë që ta gjona, që këne, flash, oh, dhe flashlight, flashlightin e këm, e kom blinë fakt, që kjo është një farë jewelry tools, është një mjetë që përdoret vetëm për ata gjomat, për bizulyk, edhe për gjona që janë shtrejnëta, për shemë këtat grove, që janë shumë me vlirë, dukate që se sena që kjo është për mi thuj ata gjomat. Kjo është një tjetër për gjomën me thuj, për mësme bojnë, i gjurëm se ka pinjën e këtyn e në shpi, kjo është një mikrokamera që mu mja vendos të ajo farë si postier që është postën që e bjen, edhe personat nuk e shojnë se kaja, mu në këti shojnë ata se kaja në për shpi. Pastaj këta dulbijet, edhe që kjo është e mirë shqipe Corki, Signal Cloner, edhe që kjo shqipe kushtën 120.000 kushtën që kjo, është një laptop, hack laptop pro, që i bjen, mujna me haku e pin laptop temin, mujna me haku në i bonkës, në i sen, ose në i shpis, në i sen, mirë po shqipe, unë që tonë pjavlon juve me pon video në rodhe që vjen, gjësër ka pëllqy shqipe që kjo loja dhif simulator, edhe po kjenë që e me po dhe një pjesë dytë. A mundi mi bon qëtë video 5.000 lojka për ta ulontin, si të bon 5.000 lojka, kom e prun, menjer pjesën e dytë, eksoj lojës, div simulator, edhe kena me shkota ta pasonika që kanë pare shumë, edhe kena mja vjetë atë shpinë që kanë brena, dukate, kristala, qas kanë ata, kështu që, Allah ju rujë, qëfar do që bëni, ju dhash pasoni, fatlu më të shumë, dhe gjithë mundet e një juj, miru pofshim edhe në derë video në radhës, do shimi shumë shpejt edhe me gjithat mirat jetë, miru pofshim.